keni njëshin ditë ko. Njëshin ditë ko për ta rivën të gjithë trupën në angazhim maksimal nga i parit e ke fundit. 100 dit. Asnjë ditë më shumë. Që qytetarët të marrin frymë shumë të ecur duke e papërcjellën shtetit në një nivel tjetër. Policia e mbylli me një bilanc negativ provë 100 ditore të vendosur nga kryeministri Edi Rama me 8 korrik. Të paktën 5 raste të krimit në familje me 7 viktima u regjistrua në Dibër, Fier, Lushnjë dhe Tiranë. Në këto ngjarje të rënda ishte edhe rasti Sabrina Bengajt, ku ish burri i saj hyri në banesë dhe qelloi pamëshirë me bukë në gojë, teksa ishte e pajisur me urdhër mbrojtje. Bandat kriminale nuk ndeshen në vështirësi përgjatë këtyre 100 ditëve për larë në hesapeve, pasi Bledar Muça u ekzekutua për vdekje teksa po qëndronte në lokalin e tij në shtitorën kryesore të Lushnjës, ku u rrezikua dhe jeta shumë personave të tjerë nga të cilët 5 mbetën të plagosur. Edhe ngjarja e Elbasanit ku shënjestër e sulmit ishte Ardian Çollaku dhe Lulzim Bitri, prishi edhe njëherë bilancin në policinë e shtetit. Edhe lufta ndaj kanabizimit të vendit shënoi dështim pasi konfliktet për parcelën e drogës shënuan 3 të vdekur dhe 2 të plagosur në 3 muajt e fundit. Giuliano Bullari u shëllua për vdekje nga Bledar Selmanaj, brenda makinës së tij, pasi ishin konfliktuar për prishjen e pazareve të drogës. Nën komisari Sajmir Hoxha mbeti i vrarë në Lesh pak minuta pasi bashkë me dy kolegët e tij, Leonard Palushi dhe Petri Doda, kishin asgjësuar 66 bimë narkotike. Pak ditë më vonë, në Vlorë dy persona u sulmuan me armë teksa po ruanin parcelat e Ashashit. Rendi dhe qetësia u prish edhe në kryeqytet ku vetëm në 4 ditë u regjistruan 3 ngjarje nga përplasja e paralajmëruar me armë tek shkolla Çajupi deri tek plagosja tek komuna Parisit apo në zonën e 21 dhjetorit. 100 ditë që nuk dha rezultat as në drejtimin e pastrimit të rradhave të uniformave blu dhe me sa duket, kjo shprehje e kryeministrit betet ende aktuale. Një pjesë që duhet zhdukur nga policia shtetit. Zhdukur. Dhe nuk duhet zhdukur në drejtimin e paditur. Duhet zhdukur nga policia shtetit dhe duhet shkoj për para drejtësisë.